Sot Fokus do të kemë ekskluzive Bill O'Reilly, zgjedhjet në Amerikë, deklaratat e Trumpit të largohen nga NATO, do të kemë ambasadorin Bolton për vrasjen e Navalit, sanksionet e stisura ndaj Rusisë. Dhe pse tolerohet kryeministri Rama, pyetja drejt ambasadores Yuri Kim. Gjithashtu, dyshja më e keqe e diplomacisë amerikane, Blinken-Biden. Invasion of Ukraine, building upon the actions that the Kremlin had already taken to për thellimin e partneritetit ushtarak të Iranit me Rusinë, në vend që tikte Zelenski dhe Hoxhi. Në vend të kapitulimit, Ukraina si të ftuar. Në vend të thyrjes, mbas vizitës së sekretarit të shtetit Blinken, propaganda e qeverisë u urvat përfitonte politikisht. Kjo do të ndodhte kudo, jo vetëm në Shqipëri. Natyrisht që vizita kishte 2 vjet që kërkoi me ngulm nga qeveria shqiptare dhe kryeministri Rama ka vite që nuk ka shkelur në Washington, do të jetë tek samiti i NATO-s, por këto nuk është bilaterale, është shumë palçe dhe natyrisht që do të jenë gjithë krerët e qeverive dhe ministrat e jashtëm. Ajo që krijoi një shije të keqe ishte vajtja e sekretarit të shtetit, i njohur si wokist, i ekstremit majt amerikan tek ajo që quhet piramida e diktatorit Enver Hoxha. Unë kam pasur një konferencë për shtyp me ambasadorin Yuri Kim dhe me numrin 1 të Europës, Jim O'Brien, dhe ajo e njeh mirë situatën, e njeh edhe diktatorin. Ja çfarë tha ajo. Familiar with Albania's reputation during the battle of communist days as the North Korea of Europe, severely isolated and repressive regime. The pyramid was built during the 80s as a mausoleum to their dictator Enver Hoxha, and it's kind of gone through several incarnations since the collapse of communism in 1991. But a couple. Pra, amerikanët kanë investuar tek rinovimi i diçkaje që është simboli diktatorit shqiptar. A mund të ndodhte kjo në Berlinin lindor tek pasojat ose simbolet e Hitlerit, apo në ish vendet e Bashkimit Sovjetik të gjurmët e diktatorit Stalin, jo. Ja çfarë tha Kim? Familiar with Albania's reputation during the battle of communist days as the North Korea of Europe. Jam në kaluar ishan 3 konferenca shtypi, u fol për Ukrainën, për Iranin, për rrezikjet, dhe ishte Victoria Nuland, nën sekretare e Departamentit Amerikan të Shtetit për problemet politike, John Kirby, zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, dhe ambasadorja Yuri Kim, e cila do të fliste pikërisht për pushtimin e Rusisë ndaj Ukrainës dhe duke qenë kështu në threat top ekzekutivët e Departamentit të Shtetit. Autoriteti i saj në departament ka filluar të rritet. Është numri 2 i Byros të Evropës, është shefja e Escobarit dhe si i atashuar i MCN-s pranë Departamentit Amerikan të Shtetit, më dha drejtë ta pyes. Unë do ta pyesja ambasadorin Yuri Kim për atë që quhet baza ushtarake e NATO-s në Kuçov. Nuk mund të ngresh një bazë NATO-s me 50 milion euro ose dollar. Kur dihet që vetëm një raket avioni është më shumë se 1 milion ose 2 milion dollar. Fillimisht ka qenë si pik furnizimi i avionëve të NATO-s, të cilët do të kryejnë operacione të ndryshme. Dhe ideja që Rama e fitoi ftesën e Blinkenit duke afruar tek kjo bazë ushtarake stërvitje të pilotëve e Ukrainës, apo dhe nga burimet ndryshme që armët bërthamore taktike të bazave amerikane në Turqi të vinë atje, unë do ta pyesja atë dhe ambasadorja Kim u duk sikur u kap mat në televizje për tolerimin pa arsye që i bëjnë korrupsionet e Edwin Ramës. Ta ndjekim. Great, thank you very Faleminderit much. shumë. Thanks very much for this Faleminderit për këtë opportunity to mundësi speak për with të folur you me ju today. sot. Jemi vetëm disa ditë larg për vjetorit couple të days dytë away poshtimit now plot from, Ukrainës nga the second Rusia, anniversary of Russia's i pa full-scale provokuar, i pa invasion of justifikueshëm brutal. unprovoked, Mutova, unjustifiable. mendova se do të shfrytëzonim rastin për të folur për mënyrën se si arritëm atje, ditët para pushtimit, ku kemi qenë që atëre dhe ku e shohim veten duke shikuar poshtë vijës.
where we've been since then, Kështu siç e mbani mend and të where gjithë, we në see javët dhe ourselves muajt going përpara down the road. 24 shkurtit So, 22, as all of you ne recall, po shikonim in indikacione të the weeks and qarta, months leading up veprime që to po February ndërmenin rusët, 24th, që tregonin drejt një pushtimi 2022, në shkallë të plotë të Ukrainës, we were seeing clear duke u indications mbështetur në these veprimet që actions Kremlini that kishte the ndërmarrë Russians were taking tashmë me that pushtimin pointed e towards a Donjeckut dhe Luhanskut. full-scale invasion of Ukraine, building upon the actions that the Kremlin had already taken to invade Donetsk and Luhansk, as well as the preceding action Si to aksionin e seize mëparshëm për të kapur Crimea. Krymen. We made Ne our e bëm publik information public, we informacionin shared it tonë, with allies. e nda me aleatë. There was great Kishte një skepticism, skepticizëm të and of madh. course all of Dhe that sigurisht, i skepticism gjithë was ky due to the skepticizëm fact ishte për that shkak të Putin faktit se Putin i denied that he mohoi had se ai any kishte intention ndonjë qëllim për to të kryer një conduct pushtim a plot të full-scale Ukrainës. invasion of Ai Ukraine. He gënjeu. lied. Që atëherë pritej që Rusia të ishte në gjendje të Since detyronte then, the Ukrainën të dorëzojë expectation had shpejt. been that Russia would be able to force Ukraine into quick surrender. The Ukrainians have proven Ukrainasit themselves e kanë more dëshmuar than veten equal më shumë se to të the barabartë task of me defending detyrën their për të mbrojtur country vendin e with tyre everything that me they've gjithçka got. që kanë. And so far, Deri the tani, United States, Shtetet e Bashkuara, partners, more than partnerët, 50 më countries shumë se around the 50 world vende në have mbar botën, stepped up janë rritur to për të mbështetur support përpjekjet e Ukraine's Ukrainës effort për të to mbrojtur pavarësinë e defend saj its nga independence një pushtim from an i paprovokuar, unprovoked, i pa unjustifiable, justifikueshëm, brutal brutal nga një invasion vend from fqinj, a neighboring një shtet country, sovran që sulmon a një shtet sovereign tjetër sovran. state attacking another sovereign state. Për More më than tepër ne that, kemi we have the spektaklin e një spectacle antari të përhershëm of të a Këshillit të permanent Sigurimit të member KB-s, of the UN një Security antar i Council, përhershëm a i permanent vendosur member of duke the shkelur sanksionet United rezolutat Nations Security që Council, vetë votuan pro breaking dhe duke all the minuar rules sigurinë e të that gjithë it fqinjve helped të to saj. establish to defend. Now I will go to Zoom. If I call on you, please unmute your question. Robert Papa. A është e vërtet që pilot nga Ukraina do stërviten në bazën e NATO-s në Kuçov në Shqipëri? I haven't heard that. You don't have it. Armët taktike bërthamore të Turqisë do të vendosen në bazën e Kuçovës. E vërtet? I don't know how to respond to that. It's not anything that I've ever heard. Në qoftë se kjo është e vërtet, kjo është arsyeja që ju toleroni korrupsionin e qeverisë Rama? I don't think I don't think I have anything to say to those questions, Mr. Papa. But I appreciate your political perspective. Thank you, man. Thank you for this question. I see there is a question. Hey, Robert, how are you? Very fascinating story, and I'm glad you're watching my television broadcast. It's Jewish money that is pouring in. Ndryshja më e keqe e diplomacisë amerikane, Biden-Blinken. Të dëgjojmë se çfarë thoshte John McCain në Senat kur administrata e Obamës donte të emëronte si zëvendës sekretar Blinken. Often do I come to the floor to oppose a nomination of the President of the United States because I believe that elections have consequences. In this case, this individual has actually been dangerous to America and to the young men and women who are fighting and serving it. Mr. Blinken has been a foreign policy advisor to Vice President Biden since his days in the Senate. But as Robert Gates has noted, Mr. Biden has been, quote, wrong on nearly every major foreign policy and national security issue over the past 4 decades. At the Special Operations Fund annual meeting on May 6, 2013, Mr. Blinken discussed a number of the administration's achievements, including 1, ending the war in Iraq responsibly, 2, setting a clear strategy and date for the withdrawal from Afghanistan, 3, decimating al-Qaeda's senior leadership, and 4, repairing our alliances and restoring America's standing in the world. That is as Orwellian as any statement I have ever heard. And every issue, the conditions are a far cry from the so-called achievements that Mr. Blinken describes. In his capacity as an assistant to the President and Deputy National Security Advisor, Mr. Blinken has been a functionary and an agent
of a U.S. foreign policy that has made the world much less safe today. Pra, në 40 vitet e fundit, si Biden, por dhe këshilltarit e tij, kanë qenë gjithmonë në anën e gabuar të politikës jashtë amerikane. Biden si senator ka votuar kundër presidentit Reagan kur ai ishte ashpër ndaj Rusisë, dhe si thot Bob Gates, po e tha McCain, gjithmonë ka qenë në anën e gabuar. Kjo dyshe ka marrë peng politikën e jashtme amerikane, shumë e dobët, shumë e zbetë dhe krijon probleme të mëdha. Ndërkohë që media e huaj, por dhe media e majtë amerikane këtu, morën një ekstrakt nga fjalimet elektorale të presidentit Trump, ku ai thotë që do të toleroja Rusin të pushtonte një vend të NATO-s që nuk paguan detyrimet ndaj NATO-s, flitet për 2% e buxhetit ushtarak. Dhe unë do të kem ekskluzive përsëri ikonën e madhe Fox News, Bill O'Reilly. Ai thotë që Biden i gënjen. Është konsum elektoral ajo që thotë Trump. Biden i gënjen. But Biden could say whatever he wants to say. Okay? Trump gave Putin an invitation I dha to një invade. ftesë Putinit të pushtoj. No, Trump ishte në një miting. Trump was at a Thot rally. çfarë don He të says thotë. whatever he Njerëzit wants u to rasin, say. shumica e tyre nuk The do rally is ndihma drejt screaming. Ukrainës A sepse lot of janë the për rally izolim. people don't want Nuk duaj ta thoshte aid për to ka drejt për Ukraine or aid fakte to të rreth anyone. NATO-s. Janë vende Okay, që ne they're po i mbështesim isolations. qysh nga viti And 1945. so Trump gets caught up in that, and he shouldn't. It hurts him. He's right on the facts of NATO. I mean, we have countries that we have been supporting since 1945. You 80 vjet realize të that? shkuara. I Kemi mean, that's mbështetur almost 80 mbrojtjen e years tyre ago. për 80 And we vjet. have Dhe ata nuk supported paguajnë their detyrimet. defense for 80 Natyrisht që years. Trump ka të drejtë. And they don't pay their NATO allotment. So, of course, Trump's right. Në And 4 under vite që ishte Trump, the Trump, 4 years, pagesat the për NATO NATO ngritën, allotments rose sepse ai u because he kërkoi. demanded that they pay. Biden So s'do that's- kërkoi You know, Biden's not going to demand askujt. anybody. Biden i just merr take paratë our money taksave and tona just dhe ai e kick it all over gjithkujt the në world. përballë. Don't even watch Ai it. la miliardë As dollar Biden- pajisje ushtarake në Biden Afganistan. left I la billions of atje. dollars in military Por Trump equipment in duhet të jetë më i Afghanistan. kujdesshëm kur Billions. flet se dëmton Just republikanë. left it there. It's just unbelievable. Megjithatë, problemi në Amerikë është jo i lehtë në zgjedhjet e nëndore. Duket se Trump do të fitojë. Nominimi nuk diskutohet, ka fituar tek South Carolina, shteti i Nikki Haley, po ajo vazhdon sepse edhe e di që nuk mund të fitojë ndaj Trump, ajo mendon për 2028. Ka shumë miliona dollar në dispozicion nga fushata dhe sipas ligjit amerikan këto mund të përdorësh edhe në fushatën tjetër. Ndaj ajo nuk do të ikë. Pritet ajo që quhet Super Tuesday të martën, ku janë 15 shtete, votojnë dhe shumë independent, ajo ka disa shpresa, por pa fituar një shtet nuk mund të fitosh dot. U zhvillua këtu jo larg meje, në Long Island, një zgjedhje speciale për një karike kongresi që mbahej nga një republikan, skandalozi Santos, dhe demokratët fituan përsëri. Bill O'Reilly votoi atje, jashtë më tha. Oh, among the Mes Republican republikanëve ka dhe Congress ca people, të there are some reqel. loons in there. Demokratët janë të friksuar, I'm republikanët not kjo. going to do this or I'm not going to do whatever it may be. While as the Democrats 100% right down the line because they're frightened. And the Republicans are not frightened. Now, probably a good thing that the Republicans are not frightened, that they could vote based on what their belief system is to represent their constituents. Sozi, njeriu mirë That's ka why qenë në shkollë me mua. Swazi, Mazi who's a Filip good humbi man, me I've known him for 13.000 vota. decades, went to the same high school together. I'm older than he is, but he's never going to go against Biden or the progressive because he'd be canceled. Boom. They can't, and they don't. Okay, so the vote, Dëbora ndaloi votuesit. Mazi Philip, a newcomer, lost by 13,000 Të bardhët votuan votes. për Sozin, aziatikët dhe të zinë natyrisht gjithmonë votojnë shumica për Swazi would have demokratët. won anyway. The breakdown is interesting, by the way. Whites voted for Swazi, and Asians across the board. Blacks, of course, will always vote Democrat mostly. Now, what is this? Why do you care? So, say you're living in Idaho, or you're living in Tokyo, or you're living in Mississippi. A don t'ja di kërkush. Ta zëm se ti jeton në Idaho, gjetë, në Tokyo, Mississippi. Unë isha gabim kur thash se republikanët do të fitonin thellë kongresin në 2022.
the Republicans E would do diskutova very, me very well. Hannity They dhe did ishte not. dakord me mua që So I republikanët discussed më this të on a mbasin. Hannity radio program. He Shtafi agrees Sozit with me. tha se Mazi donte të ndalonte The gjithë Republicans abortet. could lose. Ishte gënjeshtër, Whether it por was Biden on a ticket or anybody. komisionet politike të fushatave mund të thonë çfarë të And duan, one of ja the ka lejuar reasons gjykata is supreme. abortion. So the Swazi Political Action Committee said that Mazi Philip, the Republican, wanted to ban all abortions. Kjo fushat ka shumë urrëtie. Janë maga, por ka dhe ekstremi majt nga krahu i demokratëve. Bill O'Reilly përsëri. So this will be the most hateful. Fushata e sotme për president është fushata me më shumë urrëtie në historinë tonë. Më shumë se Andrew Jackson ndaj Quincy Adams. Kur të lexoni librin tim e shikoni se sa urrëtie ka qenë atë kohë. Sot më keq, nuk varet se kush do të garojë kundër Trumpit. Urrëtia është kthyer në një luftë. Të dyja palët urrejnë njëri tjetrin. Is going to be divided and start hating each other. Hate is the word coming up. That's going to happen because the two sides despise each other. They're that far apart. MAGA karshi idiotëve progresist. Unë nuk dua që ju t'jeni me urrëtie, është gabim, nuk dua nga audienca ime që të ketë urrëtie. Mbani opinionet tuaj. Dhe dikush ka kundërshti, okay, nuk ju them se sa minuta mund të duroni, por okay. Be encouraging anybody hating anybody. But I do believe that you should let your opinion be known. And if somebody else has a counter opinion, that's fine. Trump shkon drejt nominimit. Por problemi është që jashtë kësaj, jashtë bazës republikane nuk është rritur. Ka disa polle që në shtetet e betejave e nxjerrin fitues. Por janë dhe pollet e të majtës, pra është ai lufta e polleve që nxjerrin Biden. Me një Biden përsëri në Shtëpinë e Bardhë, Amerika do të shkojë të poshtë ekonomikisht dhe problemi kardinal i emigracionit nga kufiri munguar i gorë mund të çojë në 50 milion të ardhur ilegal pa letër. Qëllimi i demokratëve, ekstremit majt, cilësuar dhe marksist, filluar nga Obama, është që ky vend kthehet në një shtet një-partijak. Në qoftë se ata arrijnë që Texasin ta kthejnë blu për demokrat siç kthyen në Kalifornien, nuk ka për të pasur në zgjedhjen në Amerikë. Programet realist socialiste, programet ukiste në përshkolla, po bën që vendi i kësaj demokracie të madhe të mos të ketë probleme të mëdha, jo vetëm ekonomike, po morale. Dhe nuk është më Amerika atyre që kanë themeluar. O'Reilly. It's a board, not just the progressive left. That's what liberalism sells. Kështu të ndodh liberalizmi në Amerikë që gjithkush është një viktim. Në qoftë se nuk keni sukses, ju jeni një viktim, nuk keni dështuar. Nuk është faji juaj, është faji i shoqërisë. Ose është faji republikanëve, konservatorëve. You're a victim. So if you smoke pot all day, can't hold a job. Ti je një viktim, ti pi hashash gjithë ditën, High school. e le shkollën që në mes në gjimnaz, nuk është faji jot, faji i shoqërisë. Yes, you have a right to do that. That's the victimization. So you get 50%. Shkoj vjedh në për dyqane, e ke drejt, e bën lehtësisht. 50% e amerikanëve thonë që janë viktimat, viktimizuar. So if you are an American citizen and you're 23 years Pra nëse je një shtetës amerikane, 23 vjeçare, grua ke 3 fëmijë, nuk e shkuar në shkollë, nuk ke diplomë shkolle, ti do të dështosh, pa diskutim. you don't have a college degree and you're not particularly ambitious, you're going to fail. Por mendimtarët e majtës nuk duan që askush të dështojë. Shoqëria ty jap, të ngrejnë në nivel më të lartë. They want everybody to be given success. O'Reilly respekton në Fokus dhe është një figurë shumë e madhe. Kush jeton në Amerikë një dhe e kam për krenari dhe për nder që na respekton me modesti dhe duke përgëzuar dhe shikuesit tanë shikojnë. Diqen. Shkojmë shumë mirë me vrasjen e shtrigave, nuk është e lehtë sot sepse shumë pak njerëz lexojnë. You know, this dopey thing right in my hand here. E shikon këtë gjë në dorën time. Has killed the book industry. Po shkatron, po vret industrinë e librave. Njerëzit lexojnë 5 minuta, kontrollojnë tekstet, çdo gjë.
Kur vjen puna tek librat, nuk lexoj. Por në qoftë se ke një libër shumë të mirë, siç e kemi ne tek seria e vrasjeve, ne jemi shumë të kënaqur se si po performon vrasja e shtrigave. Për mua si huaj është një histori që ne nuk e kemi ditur. Diçka e re për ne. Po duket se kjo gjuhëti e shtrigave po vazhdon në Amerikë, në media. Nuk jam i sigurt se sa është kjo në Evropë. Po këtu në Amerikë, media ka vlerësuar shumë, ka ngritur akuzat si të vërteta. Kjo ka ndodhur në Salem në 1692, Massachusetts. Një 12 vjeçare tregon me gishtë e shikon atë ajo shtrig të liga djallit dhe kërkon të mbëdhe mua të firmos librin e djallit. Dhe pas kësaj litarin qapën dhe ato e varën. Pa proces gjyqësor. Kjo po ndodh sot në Amerikë. Nuk ka vend të sigurt në këtë vend. Bëjnë akuzë, një avokat ngren një akuzë dhe bërë përfton. Dhe media e pranon këtë. Nuk e di kjo ndodh në Shqipëri. Vendet janë gjitha njësoj. A mendon se viti 2024 është një vit i rëndësishëm midis tradicionalistëve dhe wokistëve? A shikon rrezik për në vitin 2024? Realisht është një situatë jetësore. Më vjen mirë që dëgjojnë dhe gjithë duhet ta dinë se mediat e korporatave në këtë vend janë shumë të korruptuara. Korrupsioni më i lartë se kur. Dhe kjo lloj media nuk do t'ju thotë kurrë të vërtetën. Yeah, so what we have, and this binds us all together, all free, loving, Ne jemi njerëz is bashkë, we have a po lot ka of shumë menace in the world. So you know that. të shakejsi. You got Putin Kemi right around your Putinin, corner. kemi You got Kinën, China, which që do të zgjerohet me ndikimin komunist. Keni Iranin, një shtet terrorist, do të vrasë gjithkënd. Dhe këtu kemi një president dobët. Put forth one solution to anything. You just open the border, and now 10 million people, migrants, are here, and it's costing this country more than $1 trillion in the end. You know, don't give me any of this. This is just ridiculous. It's absurd. All right. Again, this is another example of just running wild. Republicans, extreme Republicans, partisan border policy. What's the partisan border policy, Mr. President? What? That you don't want 10 million people unaccounted for here? Joe Biden. Nuk është i Not a fortë. tough guy. Kështu që So the ata që janë me djallin mund të fitojnë. Putin in Si Ukraine, Putini në obviously, Ukrainë, ju po you can see. shikoni këtë. If the Dobësia weakness këtu vazhdon, continues në qoftë se after vazhdon the mbas November 24 zgjedhjeve të election nëndorit in në Amerikë, this whole e gjithë world bota është në is rrezik in të madh. big trouble. Departamenti i shtetit duket se po mbështet më shumë ish komunistët në vendet ish komuniste, a është kjo e drejtë? Ata kanë mbështetur krahun e majt, asnjëherë nacionalistët ose partitë të qendrave djatha, kjo me departamentin e shtetit. Well, it's Është basically një a filozofi. philosophy. So when Bush Kur Bush ishte was president president and dhe ndodhi 11 shtatori, 9/11 happened, the Bush administration says ata we're thanë ne gonna do të shkatrojmë destroy Al-Qaeda Al-Qaeda. dhe e shkatruan. And they did. But Por gjatë këtij procesi ndodhen gjëra të këqija ndaj ne, për shembull lufta ndaj Irak nuk ishte sukses, edhe në Afganistan mix, we por ne did shkatruam destroy Al-Qaeda. Now Departamenti i shtetit kërkon të luajë një lojë me Izraelin, e njëjta gjë. all right, so Hamas Vjen Hamasi, vret njerëzit dhe tani and now the e majta left progresive in America në Amerikë, and in po sidomos në Londër ku është qendra, of it, they go thonë që Izraeli nuk ka asnjë drejtë që të luftojë, të vrasë Hamasin dhe duam marrë pushim, duam që të lëmë të bëjmë përsëri. Kjo është diçka e tmerrshme. Në vend se të dënojmë, Biden dhe departamenti i shtetit luajnë këtë lojë.
çka është e rrezikshme për të gjithë planetin. Ai shikon wokizmin nëpër kolegje dhe a tregon dobësinë e madhe sepse kemi shumë demonstrime pro Hamasit në Kolumbia, në universitetet e tjera, duket shumë dhe një problem shumë i madh. Këta fëmijë nuk dinë asgjë. Unë kam qenë kolegj gjatë luftës Vietnamit. Kishin demonstrata kundër luftës. Dhe nuk ishte, sepse lufta nuk ishte gjë më mirë për Amerikën. Sepse qeveria aty ishte shumë i korruptuar. Gjashtë një Amerikanë vdiqën atje. Por demonstrantat, shumica e demonstruesve nuk e dinin se ç'po ndodh. Çfarë ishte Vietnami i Jugut, Vietnami i Veriut, edhe se si Franca e drejtonte shfaqjen. Ne ishim kundër luftës, ka i dinë. E njëjta gjë është sot. Edhe në Harvard, shkolla ime, MIT, kudo, mund të pyesësh se kur ka filluar Izraeli, kur ka shkruar, ata nuk e dinë se kuptojnë fare. Nuk e dinë. Është si lloj tufe që duket e modës. A e urrejnë realisht ata hebrejnë? Zbesoj. Ka 1% të vogël që urrejnë hebrejnë. Në Angli, në Londër, është më intensive. George Soros ka mbështetur financiarisht Hamasin. Pse ky njeri gjithmonë është në anën e keqe të historisë? Gjithmonë është me të Jo, më thënë Soros, e ka ndihmuar financiarisht Hamasin. I ka ndihmuar, mbështetur në mënyrë financiare. Ky gjithmonë është me të këqij, pse? Sepse kaosi punon për ta, ata duan kaos. E shikon me Putin, me Shi, me Iranin, ata duan që perëndimi, dhe Izraeli pjesë e perëndimit, të jetë në kaos, në dhunë. Kjo i ndihmon ata, sepse dobëson perëndimin. Ja pse? Ndaj nuk duhet mbështetur Hamas. Mund ta kesh lexuar vrasjeve. Jetojnë njerëz djallësor dhe i mbështesti. Ja. Biden e shkapur në diçka midis, ai nuk di, ka shumë Barbara Style cancer break që fut dhe ju shikoj çdo natë të mbështesin financiarisht, nga ana tjetër ai kërkon të ndalojë Netanyahu, nuk po e mbështet. E shikon që ai do të dëmtohet tek zgjedhjet për këtë qendrim. Nuk e di se do të shkojë deri në Falenderoj që shikon në emisionin tim. Netanyahu nuk është popullor në Amerikë. Arsyeja, sepse ai është një njeri i fortë, jo tek shumë me muskuj. Autoritarian. E majta nuk e do atë. Por Netanyahu po drejton shfaqjen atje. Biden i protet Trump nuk e do shumë Netanyahu. Po ata duhet të bëjnë biznes me të dhe po bëjnë. Amerika po mbështet Izraelin. Por ndërkohë, qifutët amerikanë që kanë mbështetur Izraelin po financojnë totalisht fushatën e Bidenit. Janë para qifutë hebrej për Biden. Tek thesari i fushatës. Nga ana tjetër, krau progresivi majtë e urren Izraelin, nga ana tjetër e mbështesin e para Biden. Dhe ai është midis bazës progresive dhe mogulët e Hollywoodit që fryn thesarin e financave të tij. Network, por i japin emra ndaj Trumpit, dikush e quan Hitler, diktator, fundi i demokracisë, fundi i botës. Nuk shikojnë dobësinë tek Bideni, për mua ta them si huaj. Na duhet një Amerikë e fortë.
media e korporatave e urren Trumpin. Nuk kanë dëshmëri ndaj tij. Strategjia e fushatës është të tregoj votuesve, në qoftë se votoni për Trump, ai do të jetë një fashist, diktator, Adolf, nazist. Kjo është fushata e tyre. Okay, so Donald Trump did that on purpose. He wants to be provocative all the time. And that's all you heard this morning on the morning programs was Hannity saying you would never abuse Tha se do të jenë diktator, Trump e bëri me qëllim atë lloj deklarate. Ai gjithmonë kërkon të jetë provokues. Hannity e ka pyetur nëse do të keq përdor pushtetin dhe Trump tha se do ta bëj vetëm në ditën e parë si president. Ajo që Trump donte të thoshte ishte se ai do të nxirrte urdhra ekzekutiv të mbyllte kufirin dhe të ndalonte ato ligjndalimet e Bidenit për çmimin e naftës. Që në ditën e parë, ashtu siç bëri Biden që në ditën e parë, duke anuluar gjithë rregullat e Trumpit. Biden erdhi dhe që në ditën e parë hapi kufirin. Ejani në Amerikë, gjithkush që dëshiron të vi. Ejani të ne. Ai vuri ligje të reja për të ndaluar industrinë e çmimit të naftës, dhe kjo nxiti inflacionin shumë të madh. Por Trump tha që në ditën e parë do të bëhen diktator. Nuk kishte këtë kuptim. Më vonë ai e shpjegoi. Por ishte shumë vonë se media që urren Trumpin e kishte marrë atë frazë. Atë që ata bën gjithmonë. Trump duhet ta di këtë. Por ai nuk don t'ja di. Vazhdon dhe hedh granata dore dhe ushqen kështu median sepse ai është njeriu medias. Kjo nuk është një strategji e mirë. Ka miliona votues të pavarur që do të votonin për Trump nëse ai do ta moderonte sadopak fjalorin. Shumica e votuesve në Amerikë nuk duan kaos. Unë nuk duhet t'ja di, nuk ka rëndësi për mua se çfarë ai thotë. Rëndësi për mua ka se çfarë Trump bëri në 4 vitet kur ishte president. Unë e njoh atë, e di se çfarë bën. Ai ka kënaqësi të granata. Por kjo nuk e ndihmon. I wrote the United States of Trump. I know what he does. He just throws the grenades. It's fun for him to do it, but it's not helping him right now. That's very important that everybody understand that. America tonight, you would never abuse power as retribution against anybody. Except for day one. Except Look, for? he's going crazy. Except for day one. Meaning? I want to close the border and I want to drill. That's not. Because they can't run on issues because nuk bëjnë të fushat për çështje për zgjidhje, se ka shumë probleme këtu në Amerikë dhe Bideni nuk ka zgjedhur asgjë. Mund të shkojë dhe të bëjnë më keq. Trumpi qeverisi shumë mirë. Le të shikojmë se çfarë bëri. Hiqni atë çfaqjen që ai ka si shumë, ai e drejtoi vendin në mënyrë eficiente. Nuk pati probleme me Putin, me Hamasin. Border was closed. Kufiri që mbyllur. E vetëm në mënyrë që demokratët fitojnë, ta bëjnë Trumpin djallë. Are you still thinking that Biden is not running for president? Ende vazhdoni që Biden nuk do të kandidojë, sepse e keni thënë disa herë. Nuk besoj se ai do të jetë kandidat. Mund të jem gabim. Po pollët po shkojnë poshtë shumë shpejt. Skandali Hunter Bideni, miliona dollarë që hynë, nuk po largohet ky skandal. Thellë. Kemi Ukrainë, shpenzimet të shumë të mëdha që bën ai, nuk e shikoj se si mund të jem gabim. Ai një ditë mund thotë për arsye shëndetësore nuk do të garoj. Që mund të jetë i Zoti që të fitojë ndaj Trump. Partia Demokratike nuk e do Biden, e din që është i dobët. Por nuk kanë askënd të zvendësojë. Ka një problem. Kur isha në Evropë nuk kisha gjendje të hyje tek faqja jote në internet. Në Zvicër jo, në Austri po, në Shqipëri jo. Është një problem ky. Çfarë po bëjnë? Po bëjnë zhurmos ndaj faqes tënde? Djali im është në Oxford. E kanë bllokuar. Qeveria britanike e ka bllokuar faqen time. Programin tim.
Some countries don't, but Britain does. Disa vende e It's lejojnë, outrageous. por Britania ndalon. There's nothing I can do. And there are a Nuk variety of mund bëjnë ways you gjë. can get it, other, if you know how to do the Po ka computer. mënyra të ndryshme që ta gje, nëse di punosh në I was kompjuter. surprised. I thought Europe wanted freedom of expression. Unë mendova që Europa donte lirinë e shprehjes. Ai ishte i surprizuar gjithashtu, sepse në Austri ishte ai zoti ty janë të faqen tuaj, në Zvicër jo. Në Shqipëri jo. Është një idiotësi. Kanë frikë. CNN mund ta shikosh kudo. CNN i paguan për atë akses. A mendon që Fox News do të riparohet nga i skandali vjedhë dhe makinat e votimit? No. Jo. I don't think Fox News will ever be what it was. Nuk do të jetë kurse çka qen Fox News. There's a million reasons why. Ka miliona arsye pse. But I was there the right time. Unë kam qenë kohën e dur atje. Ne ishim dominant për 16 vjet. Numri 1. Kjo nuk besoj se do të kthehet. Po njerëzit ende e shikojnë, por jo sa aq shumë më parë. Po dhe networkët nuk po japin hapësirë për librat e tu, librat e Mark Levin, edhe japin për Liz Cheney. E dashurin Liz. Në qoftë se ti shkruan një libër që urren Trumpin, me njëherë të marrin po të shkruaj një libër të rregullt dhe nuk e liberal, unë nuk jam, nuk duan të dëgjojnë prej teje. You get a free book sent to you through the post office. So this is a fabulous deal. Last minute, or anybody you believe, all right, wants the truth. The gift cards, and then you get a free book for every gift card you buy. And then we have the Killing Crazy Horse unbelievable discount, $9.95 for this book, because we got a ton of them. Then we have Killing the Witches and Killing the Killers together, another great deal, $21.95. The United States of Trump and a blue Merry Christmas tree ornament, $17.95. We're trying to save you as much money as we can save you. And then you get the whole Killing series, all right? All 13. And if you order that, you get the live show that I did a few weeks ago. Mendon që shanset e Trumpit janë të mëdha që ai të fitojë përsëri president, si shikoj pollet. Duket mirë. Anything could happen, Robert. I'm going to talk to you Çdo gjë again mund ndodh. probably Për in këtë problem do September. flasim nga shtatori. Then I'll know. But boy, oh boy, every day is a different situation. Çdo ditë ka situatë I ndryshme. want to wish you and all your viewers. I qetësoni. It's not a good time for the world. Nuk është kohë mirë për botën But sot. everybody should just put that aside. Maybe for Lërin a me couple një of anë weeks and për disa enjoy. javë. Appreciate you watching the No Spin News and talking to me from time to time, Robert. It's very nice of you to do it. Vrasja e Navalit. Amerika thotë që do të vendos sanksione të reja ndaj Rusisë. Nuk kanë funksionuar sanksionet që ka pasur më parë. Përsëri për Fokus do të jetë ambasadori i botës. Underestimated Putin. Perëndimorët e nënvlerësuan Putin. Unë e njoh atë për shumë kohësh. Është vrasësi më gjatë ftohtë që kanë takuar, ai bën çdo gjë trim pushtet. Dhe ai po vazhdon të jetë në pushtet. Navali mund të ketë vdekur edhe nga shkaqet natyrale, por gjatë luftës ftohtë thuajse nuk ka asnjë koincidencë shok. Na duhet më shumë informacione, por kjo tregon se Putini është në kontroll dhe nuk do t'ia di për pasojat si nga jashtë dhe nga brenda. Base po përfiton nga mosmarrëveshjet në Amerikë për dhënien e ndihmave në Ukrainë. Rusia në 2 vitet e fundit, qysh nga pushtimi i dytë i Ukrainës, ka bërë një punë të madhe të manjanojë sanksionet e perëndimit, që nuk u përpiluan sakt, sidomos për shitjen e naftës dhe gazit rus. Particularly on the sale of Russian oil and gas, and certainly not well enforced. And he's got Kanë patur ndihmë nga Kina dhe satelitë si Irani dhe Korea e Veriut. Axis that's been developed with China, with satellites like Iran and North Korea. So certainly things have not gone entirely well for Putin over the past 2 years. Putini kontrollon 2 fishën e territorit që kontrollonte para pushtimit. Territory he controlled before the invasion. Perëndimi do të flasë mbas vdekjes së Navalit, por nuk e di se do të shkojnë më tutje se sa fjalë.
The real question is whether there'll be anything more than expressions. States, I'll just confine myself to that for the moment to say Nuk something other mjafton than veç we të want thuash to se defeat dua ta Russia. mposht Rusinë. Është diçka të That's thuash, not por tjetër enough. gjë është ta zbrasësh pushtuesin. Preventing Russia from winning is one way of saying it, but the real objective should be to repulse the invaders, going back not just to 2 years ago, but going back to 2014. If you don't believe that Nëse nuk besoni që agresionet e paprovokuara nuk duhet të nderohen, agresori duhet paguajë një çmim për to. Is a further sign of Western weakness, and he would be right to assess it that way. Rusia nuk pagon gjë sepse Perëndimi është i dobët. Jemi këtu në mes të një fushate të vështirë presidenciale. Putini do të përfitojë nga kjo, qoftë në Ukrainë apo gjetë, pa u zgjidhur Ukraina. Siç e tha me Tucker Carlson, ai është gati për negociata. Recently in his interview with Tucker Carlson, he's floated the idea of negotiations over Ukraine. He may think this is a point of maximum leverage for him to do anything. Pra mendon se është koha të përfitojë. Really, what I'd like Trump to do is Unë do go doja away, që but Trump të ikte, por nuk ka gjasa të ndodh. Do të habitesha shumë, në qoftë se ai do të bënte ndonjë kritik ndaj mikut të tij Putin. Edhe gjatë kohës luftës së totë kur Khrushchev ishte në krizën e raketave në 61-shin, Politbyroja i tha që është koha të japësh dorëheqjen. The Cuban Missile Crisis in 1962, there was a Politburo that could say to Khrushchev, it's time for you to retire. There's nothing like that in Russia today. Kjo nuk ngjet sot në Rusi. Çdo ndryshim qeverie do duhet të bëhet me një grup shteti nga ushtria apo shërbimet e inteligjencës. Por kjo nuk do të garantonte një qeverisje më të mirë sipas shikimit perëndimit. Është kohë e vështirë, sidomos kur Kina ka rritur ndikimin e saj ndaj Rusisë. China increases its influence and control over Russia. Putin saw him as enough of a threat. Putini e pasi kërcënim Let's face it, he died in prison. And Navalnin. Ta i vdiq në burg. Nuk janë të besueshëm ato që thonë qeveria ruse. I'm not sure we'll ever know the truth until there's a new Pa patur një regjim të ri në Rusi, ne nuk do ta dimë të vërtetën. Kjo ndodh me kundërshtarët e Putinit, siç e rasti Porozhinit gjithashtu. Putini ndihet në pozita të fuqishme dhe nuk pranon asnjë figurë kundërshtare. Ne nuk e kuptojmë se ç'luhet në një shoqëri autoritare ku është e vështirë të dalë informacioni real. Edhe me Porozhinin perëndimi e nënvlerësoi Putinin. Ai është vrasësi më gjatë ftohtë që kam takuar dhe do të bëj çdo gjë të rim pushtet. Ka shumë nga opozitë nga diaspora ruse që vetëm kritikojnë, por nuk kanë çfarë të bëjnë më shumë. Dhe kjo tregon dobësinë e perëndimit. Donald Rumsfeld dikur ka thënë që nuk është fuqia amerikane që provokon, por dobësia amerikane. Whether it's Vladimir Putin or Xi Jinping or any other figure like that, if they see a West that's not prepared Putini apo Xi Jinping, kur shikojnë perëndimin dobët, ata përfitojnë. Ata e kuptojnë trendin se Trump do të rriqet nga NATO dhe Putin para ca ditësh tha se do të pëlqente Biden si president të Amerikës. Kjo tregon se ndikimi rus është e kundërta asaj që thuhet. A classic example of a Russian influence operation because that's exactly the opposite of what Putin wants. Në vend të kësaj, Putini mori ligjin e tretë Newtonit, një reagim i barabartë dhe i kundërt ndaj gjithçkaje që ai shpresonte të fitonte. Në vend që të ikte, Zelenski u udhëhoqi. Në vend të kapitulimit, Ukraina si luftua. Në vend të thyrjes, Perëndimi u bashkua dhe në vend të kurrjes, NATO rrit. Ju thash nga konferencat e shtypit u fol shumë për Ukrainën, Victoria Nuland, John Kirby, ambasadori amerikan. Me Victoria Nuland kam pasur një Zoom kur Biden i fitoi si president, dhe ajo kishte shpresë të mëdha se Biden do të ishte i suksesshëm. Ta rikthej edhe një herë.
in what he's already said is the human repudiation of the America First, America Alone policy of the Trump administration. He is, as you said, firmly committed to the transatlantic alliance. And në fakt, asgjë nga këto nuk ka ndodhur. Ekonomia ka inflacion të madh, kufiri i gori hapur, këto janë problemet kardinale dhe një Amerikë e dobët në arenën ndërkombëtare. Sidomos me Iran, ju dhanë 6 miliard dollar, a dollarët që ishin ngrirë, dhe ato përdoren në sulmet që provokohen dhe nxiten nga Irani me Houthis dhe në Irak, vritën për Amerikanë. Bideni jo vetëm që është i dobët, po duket se nuk kishte rastësia që ndodhte në Afganistan, ku u largua me turp, dhe një përgjegjësi të madhe ka Blinken. Irani mbetet një problem i madh. Unë isha me Kirbyn dhe ai tha që Irani po ngatrohet keq me rusët, ta ndjekim. Irani ka ofruar Rusisë një numër të konsiderueshëm dronësh, bomba ajrore të drejtuara dhe municione artillerie, të cilat Rusia i ka përdorur në një farë mase për të sulmuar Ukrainën. Përveç kësaj, siç paralajmërova muajin e kaluar nga podiumi i shtesë Varg, negociatat me Rusinë, negociatat ruse për të blerë raketa balistike me rrezet të afërt nga Irani, kanë përparuar në mënyrë aktive. Tani vetëm dje, Reuters publikoi një histori që tregon se Irani ka ofruar Rusisë qindra raketa balistike. Nuk mbaron saga me Ganivë. Dje jam njoftuar nga gjykata në Washington se gjykatësia nuk ka dhënë vetëm 28 muaj burg për Meganivën, por janë dhe 36 muaj dënim me kusht, pra mbas dënimit burgut, që shkon 6 vjet e gjysmë dhe të ketë edhe 3 vjet me kusht, ku ti do të mbash elektronik, pasaporta është në kontroll nga shteti, nuk lëviz dhe shikohen gjitha veprimet financiare. Dosja ka qenë 8.000. U habita kur Rama thot që ja keni futur kot me Meganën dhe jo zoti Rama. Je zhytur keq. Nuk po ta them unë, e kemi thënë si kanal disa herë. Nga zyra jote nga fuga ka nisur hethimi antiligjor kriminal ndaj muzikë në Shtetet Amerikane. Ti e përgjegjës. Ke qenë personi atë dosja hetimore me $80,000 të Obamës, ti e di mirë. Ti e di mirë se u ndalove në JFK, mbi një orë. Harron se shoferët që të vinë të presin, edhe pse paguan $6,500 taksi private për familjarët, janë shqiptarë dhe flasin. Dubani mund ta ketë marrë dosje. Detyrimi ligjor është ta marrë. Fakti që ka mbajtur 6 orë në pyetje nesër tregon jo pak. Ke qenë në hetim, ke qenë përgjim. Janë mbi 4 takimet pakta të përgjuara. Kush e përgjoj takimin të në Tiranë? Se të ka dalë. Duçka, neza thot s'kam qenë, fuga apo ti. $225,000. Edhe pse prokurorët pranuan se janë ullon, në fakt pagesa është bërë disa ditë pas puseve të naftës janë bërë si lëshim prej teje dhe kur fitimi është $25 milion. Rama ka dashur ndërtoi edhe një organizëm të madh antikorrupsion dhe tjetë në drejtim me Ganivën, FBI të asta. Nuk është kaq e lehtë, nuk është kaq e thjeshtë. Këta din gjithçka. Duçka i ngatruar keq, edhe me Hunter Biden. Me Ganivën hetohet nga Kongresi, hetohet nga Senati dhe gjykatësia, por dhe FBI thot në qoftë se ka informacione të tjera, hetimet vazhdojnë si për këtë dhe për muzinë. Çdo veprimtari ndërkombëtare që realizohet në Tiranë është një reklamim për ne dhe ne ndihemi mirë. Nuk ka rëndësi që është Rama. Mund të ishte Adil Sharçani, mund të jetë Berisha. Qasja amerikane është ndaj çështjes shqiptare, ndaj Shqipërisë. Natyrisht që amerikanët janë institucional dhe do të kenë marrëdhënie me gjithë kënd që është në zyrën e kryeministrit. Mbas 20 janarit i thanë mbush shteti Berishës, sepse ishte kryeminist. Ndaj dhe sot, marrëdhëniet i kanë me Ramën. Është normale. Por, unë kam thënë,
që sinjalet amerikane dhe Ramës janë që hap kram, largohu. Kandili ti ka filluar të shuar. Kjo do të më sjellë në 2005 kur drejtori CIA syri në zyrën e nanës dhe i tha, duhet largohesh, përse edhe mund të fitoj. Dhe Rama toleroi ardhen e Berishës. E njëjta gjë edhe me Ramën. Nuk thuhen gjërat. Gjua diplomatike është e tillë që e lozhe pafund, siç kishte Blinken. Por në 8-8 dhe vetë Rama e pranoi që deri në 2025 është loja e tij. Shqipëria ka nevojë për rotacion. Mandatet duhet të jenë detyrueshme si për deputet, si edhe për kryetar bashkie, nuk mund të rrijë mediokër në Tiranë e gjatë. Absolutisht. Betonizim skandalos. Propagandë, miliona dollar të hedhura kot ato djeksit, dhe s'pak që duhet të kishte arrestuar Velia. Duhet të kishte arrestuar ata që kanë harxuar me $100 miliona dhe duhet të shkojë te zyra Ramos. Por dhe mund të shkojë. Nga unë Robert Papa, natë në mirë.